Përshëndetje themi edhe sonte krejt juve miqdashur të televizionit TV1 që jeni çdo herë para ekranit duke shoqëru edhe sonte me një edicion tjetër, një edicion 3 të emisionit Një Natë edhe sonte mysafir në studio, çdo herë realizojmë edhe bisedën kryesore, muzikë të mirë nga bendi TV1, si dhe materialet e sjellura prej terrenit. Pas bulu detajet e tjera, ndjekim këngën e parë për sonte. Pas kësaj performanse, shkoha që më ndjekë edhe materialin e parë për sonte, në këto momente në shoqëron rubrika Sodna. Faleminderit shumë që më keni thirrë. Unë jam Vesa Basha, jetoj në Amerikë edhe të dy vetë print e kam prej këtujt, po tash bashkë krejt jetojmë në Amerikë sebe të luftës, kërë vo lufta printëm i kanë shku në Amerikë edhe mas pare ja ka njësë në zero. Babi jam është dentiste dhe mami jam është pedagoge, po shtira se anë o konë kërë jënonë në Amerikë s'ja kanë parë nu, pse degritë të tyne është prej Kosovës. Tani mole adin, ata shumë kanë hjekë, edhe pse e kanë lënë karrierën e vet, babi jam shumë ka pas passion për dentistry njëjtë edhe mami, e kanë lënë karrierën e vet, vesh mi këshyrë
fëmijët mi pa të mirë, mi pa të lumtur, mi pa të, në shkollë të mirë. Edhe për çat sen ka shumë që ja kom pa aty në sa shumë kanë përparuar dhe kanë punu me na pa neve mirë, po kam qef edhe unë më ja kthy aty ne. So ja kom nis me muzika, ja kom nis atë me këshir sa më shumë me mri, me suksese, me bu printë mi lumtur edhe me pa prej lartit të kesh, edhe proud me mua. Që kjo është klipi e parë, s'është konga e parë, po klipi e parë edhe kom pa shef qëtë vjetë, se qëtë vjetë i kam Nistinja, edhe konga e ka emrit Nistinja. So, për qëtë sene, kom pa shef qëtë vjetë me ardhë me bo qëtë kongë, kjo kongë është Shqip edhe Anglishtë, so është shumë të resëm se kom dosh mi mix të dytë vende, my two languages që i foli, ma mire foli Anglishtën, po dhe Shqipi është shatë, po është kënimi Anglishtë edhe rap verse është Shqip. Po, kisha pa shef me ta ja pak një sneak peek. Unë jëmë zëgjë lirë, këmë plëcëtu tash dë dëshirë, e këmë kreju unë bretni e netë o netë kërë u konër sirë, jëmë të ndjenë grotësinë, që vjenë prej domenit tim, e beku me gjithë pej zotit tu arit zënitin tim. Falem deri, këmë fashëm me thonë qatë fundit, e beku me gjithë prej zotit, pse? Zotit për mu është numër një dhe këmë fashëm me reprezentu në my song. Kërejt, po është që kjo adin passion që e kam, mu bo këngëtare është shtirë, pëse nuk është guaranteed, është shumë investment, time edhe pare ka shumë, adin është, it's risky, po ka shumë adin besoj vetë vetën, mas pari të zotit, tani aji zotit ma jabë besimin vetë vetën, kom pa qef marrë me prëvu, që është po dollit, po krejta sene, falem dirit prej zotit, jënë krejt të dollë sa ma mirë edhe. Nego, po. Tregom sa emocioni ki për tonën. Shumë jom excited. Është tjera par që po boj klip, po tash të adin të bo praktisime, të i bo do valzime, tash duna sa ma natural më dollë, pëse që kjo është knaqësia, jam kom qef shumë më konë stage, kom qef shumë më konë e performer, dhe që të janë vish the first steps. And it's just the beginning, so. Po, kom, shumë kam frikë, po ka shumë që kam motivim me përparu, kam arë në Kosovë, edhe pse në Kosovë, pse shumë më pëlqen muzika këto, që shë bojnë, edhe që kjo është my roots, që kjo është where my background is from, edhe kam qef me reprezentu my background as well, dhe pse jëmë linë dhe Amerikë, Kosovë është a part of me as well. Do not give up. Edhe no matter sa self-doubt, ki or adin na kreti kimi qato dita që we just don't feel the best and you know we're like I should just give up on this, I'm not meant for this, po as long as ti punon për qa drejtem edhe ki besimin zot kreta dyrt qelen edhe ishala për kreta njerëz e kanë zemrën edhe mendjen shto kur më dalë jashtë vendit, po kur mos milon pashen e vetat. Inshallah, dhe kam qef mi ndimu dhe të tjertë kur e baj qatë hapsirë madhe. Për smirti, falem dirit shumë. Jemi rikthy kështu pra bashkë në studio, është koha që më realizua edhe intervistën kryesore për sonte. Kemi kënaqësi me pas për herë të parë në emisionin Një Natë, një personazh nga fusha politikës që është zër i hapur për mediat, unë them zër që është kryetari që nuk dimë thon asnjëherë jo, edhe ka një super energji kudo që është ta, jo vetëm në Suarek, edhe kënej kur vjen ka Prishtina. Kryetar, faleminderit shumë për kohën, edhe super kënaqësi me të pas çdo herë. Faleminderit shumë për juve, në anë parë, ju e dini që unë asnjëherë nuk refuzoj asnjë televizion vetëm kur s'kam mundësi. Për ndryshe, gjaj kuon momentin edhe na jem shërbim qytetarëve, pse mos më kanë dhënë shërbim televizionin patjetër. Edhe për kritika ju thu po, çdo herë nuk është po shtenca vetëm fol për gjëra të mira kryetari në atë aspektin. Kritikat janë të mira në demokraci se na mësojnë, me punuar edhe na japin drejtë, po kanë herë nuk ka kritika, kanë herë ka kritikë. I përballojmë edhe kritikat. Ok, super. Që shu kemi juve fillimisht me shëndetin, a është mirë kryetaria jo? Kryetaria është shumë mirë, kondukcion, s'po tham 24 orë shërim qytetare, po nështë një 16 orë, po shtunën, vilën, çdo herë. Ku ka nevoj kryetaria është aty? Edhe në qërët mive, edhe në shëndetësi, edhe në për që këmë e fyë, edhe të zjarjet, të vërshimet, edhe të infrastruktura, ku ka nevoj aty është? I hapur me qytetarët vazhdimisht, edhe pse është një kohë mirë, sori ka ndryshime, punohet vazhdimisht.
jemi në trendin e mirë. Me thonë ka krejt kjo energji, nuk moj me të pytë se gara nuk nga të rëgën recetën. Na i sekret, kështu a ka jo? Jo, nuk jemi sekret, po në fund-fundit, kërkush se më ka shti me dhunë më bukuretarë, këm kërku vetë e këm lyë besimin shtetarëve. Dhe këta moresh besimin shtetarëve, atërë duhet me punu edhe duhet me kry shërbimet që kemë para vetës. A jemi kështu në mesin e verës të nxehtit, apo e përballon? A jo, a ki kry pushimet, a s'është nxeht? Jo, s'është nxeht, është shumë mirë. Siç na e na mësua me kësi temperatura, mirë po ka ndryshu kura, ta është përndryshu për para, e çdo punë kemë kryer sezonin e verës, sepse ka pas temperatura të larta, mirë po tash pak më ndrysh, pak më ndihsh në shtetar. Ose çoft tash është koha korrikut korën ngrunë, do të më kuptu, korrikut e gushtës do arën kon e mujt më të nxehtë, do të më përballu, nuk bën më lol, puna do të më vazhdo. E vërtet pushimet zakonisht kryetari i runi për pushimet i vaz zakonisht i lëm masi që shkojnë diaspora, tash e kemi flugun më të madh të diasporës, dikon pe 15 kurrikut, domethënë pe sot. A është mbushur gjallërisë uareka kështu? Po fillojnë dikon tej ka 15 gushti ose ka fundi gushti, na vazhdimisht shkojnë dikon mas 20 gushtit pa kohë maçësi edhe ashta kemi pa kohë më të lirë. E kryetar, të kemi ftuar te kjo rubrika me pyetje dhe tema të ndryshme që veç i caktuam këtë të drejtë, hajde pas për tyre mos më përgjigjni se veç nuk pëlqejnë si pyetje. Mos u besoj që ka ndaj përgjigje që kryetarit nuk i pëlqen sepse edhe ato kryetari përgjigjet bash çu çdon vet. Jo, çu çdo vet, çu është edhe nëse s'di, nuk është morë më thon kanëra nuk di se nuk është një kryetari për kryen dhe më s'di çdo san. Okay. Po kanëra më më s'më ditë ajo normal është. Super, a jeni gati? Kur të doni? Hajde. A mendoni që keni bëu diçka të guximshme këtë këto vite karrierë? Hajde po themi në politikë po ndalemi. Vallai po e kam bëu shumë punë të guximshme. Po fillojmë për fillimit. Ndoshta e vetmi kryetari jam i komuna, domethënë Kosovë që për të parë kam marrë një vendim shumë me rëndësi dhe shumë të rrezikshëm për Minol Kazino në nivel të Kosovës, ku i pari kam dalë dhe kam lidhë 11800 ndëshkime për 3 ditë. Edhe i kom dërzu në parlamentin e Kosovës, në atë kohë shkon Kadri Veseli, kryetari i parlamentit, ma pa të bo, kryetari tha, a ditë që vendimi ke marrë, thash, po, kryetari thash, a ki i fëmi, po, sa vetë i ka, thash, djali, tha, 18, thash, më shilisë të pak, që ka do me thonë me këtonë, thash, me në pak, po, tha, e kuptova, kuj puna, o shkon një vendim për mu shumë më rëndësi, edhe shumë i mirë, edhe shumë i qëllur në atë kohë, një vendim shumë i guximshëm, jo i letë, jo i letë, po i guximsh. Edhe duhet të jetë realisht guximi pjesë e politikës, këto veç e për juve e tregove një prej shumë rasteve që është interesi i shumicës, dhe kur është interesi i mirë të treja tona, atëherë pse mos marr asnjë vendim. Okej. Më qenë pjesë e jetës publike, a ka ndikuar ai sen për të keq në jetën private kryetar? Po. Mas pari jemi me një kod vështirë, nuk ka privatësi, nuk je i lirë. Edhe në shtetë ku dalish, edhe ku tullesh, edhe të shkojsh në prahenge familjarit me pas kujdes që shpërish. Së do mos në atë që mirë me politikë, ka njerë i ngarkuna, ka ndodhë me nëjë banket, për shambull, i hotu krejtë që ti kemë vendosë dikon, po me se ki aty, edhe këto nuk është letë, do më honë i përbalu, po zdo qoftë e kemë zedhë profesionin dhe vazhdojmë me punu. Edhe që kërë shumë kryetaj në për portale pas taj. Së kemë problem, fërët. Së kemi problem. Jëmë sube. Lajmi maj që ditë shumë që kremi të klajmet, që keni dëgju për vetën. A ka diçka që veç po më dëkejt këto vite jo, që thotë si lajme... Nuk mujmë me thonë, ose... lajme nuk mujsh me pritë sekretarë zërë të mira, kuptohet që ka pozit dhe opozit, edhe du të me kuptu që nuk ka mësimi një komun me dasht të gjithë, atër ku dojnë të gjithë, atër veç du të me di që kemë baru zdo sen, kështu që... A me ndonë që nuk diçka nuk kanë regull kur dojnë krejta? Po, nuk është mira. Okay. Me dasht krejt nuk është mira. A ki po njëri këtë vdes, këtë shkojnë mas në ramit të funeralit, të thojnë a po një mirë, ta ka i thojnë një mirë, bërë më ki paradytit e s'ka folë mirë, po është proces i natyres. Po zë qokë, ka njerë, kemi edhe lajme jotë mirë, po duhet një përbalu. Ti ka lushme, po. Nuk është që ndikojni. So ka ndiku familja në vendimet dhe karjerën të ndë? A... Që që familja ndikon shumë? A ke diskutu, kryetar, po. Shamull, qëfar do vendimi që ju ka brengë edhe juve që keni dashur me marrë, se diçka në raport me punën, me suarekën përgjithësi, edhe keni diskutu me miq, me familje? Unë kam një të mirë zëra këshillohem me shumë njerëz, ka mundësi që marrë këshilla pikë të gjithve, ato që kanë pëlqejnë, që shtojnë një shtinë gjep, ato që ka sënë pëlqejnë si marrë. Mirë po, nuk mu ishë dhe me kretë për çdo vendim më këshillohem, vendimet ka njerë janë aty për aty, dhe me marrë vendime, po çdo qofte, ka njerë kuptohet që këshillohesh me njerëz më të ahur që kinë politikë, me drejtar, me këshilltar, po ka njerë pse jo me familje. Ka pas rasti me të ndryshu mendja, për shkak të ke qenë me një mendje tjetër, më vjen përveç ke fol besoni deri sot jo. Edhe kur më kanë thonë kanë njerëz sot të mirë, po atë vendim që kam marrë shumë kthim mrapa,
sidomos kena pas shumë vendimet të sheshe, kena pas problem së arreke dhe kemi një rrugë të tiret rruga Skënderbeu që lidh autostradën. Shumë njerëz ka thonë tërheqe vendimin, e ku marrin vendim me ndërtu rrugën me 4 kursi, kuptohet në ato rrugë s'ka pas infrastrukturë, ka ndërtime të larta, u dasht komplet me ndërtu kanalizimin, dhe me thonë, ujin komplet, kolektorin, ujë atmosferik komplet, ndryqimin, tensionin lartë, më thonë gjitha këto, ka pas ankesa, ka ndasht me 2 trasa me bon, këmë thonë me 4, pas e që si pas planit mobilitetit... Edhe a u realizu? Po, ashtu u realizu, se aty kalojnë ndikmon 11.800 kere në ditë, si pas planit mobilitetit. Tësë që këmë dërshu me ndimin, këmë vazhdu. A këmë barë pojna negativ? Po, mirë, po dhe njëra, po thamë që pak më vonë kam në po që këmë një vendim shumë i mirë. A jeni pishman për kështo, për jo, naj... Jo, vetëm për këtë rast, po për naj vendim tjetër që ke marë kështo? Ndjeri sot jo. Se vendimet... Që të brengë që thukë këtu ja kumë jo. Me kumë bo një huqët madha, jo? Që qëri dhe tashë vendimet i kumë marrë që dojarë interes të gjithë sëtarëve të komunës Sarekës. Nga njerë dhe pavedi e kryetarë mundë? Jo, nuk ka mësi, më kanë kryetarë, me pasën gjithë banorë të me marrë pavedi e nuk shpojnë ato. Mirë po një sen duhet me ditë për me pasë sukses me një punë, atë punë duhet me dashtë. Edhe në qovë se me ndonë që me ndonë për familje të tanë, me ndojë shëtë për qertë, ose që me ndojë për fëmijë tu, ti nuk kush me dashtë të fëmijë qertë njëtë, mirë po në qovë se e merë natë, me ndim atër vetëm hesë për para, bësë qërë mrapa kur, së kemë pasë sukses njëtë. Super, super mesaj kë. Momenti ma i sikletë shumë në publik, në i paracitit të ndë publike që... Momenti ma i sikletë shumë, unë me politikë këmë fillu dikon prej viti 2009, problemi matë malë njëtë e këmë pasë me dalë para televizioneve, e zdo mësë këmë kërë këmë dalë për e të parë në folitore në Parlament të Kosovës, e këmë pasë shumë të sikletë shme. Mirë po me kalimin e kohës që kom kalu, për ndryshe, ma herët e kom pasë shumë problematika të tonë. A kena jo që veç nuk dënë kështu asë vetën me pa, ose kur del, kur që faqët si... Prashë për të parë në Parlamentin e Kosovës kërë kom dalë. Da din kështu kom dalë, pa tekst, pa kur gjo, e isha e shumë e sikletshme e punë. E që rallë ndodhë në kom vend me dalë dikush pa... A shtu o konë, sune ndryshoj. Pa tekst, okej. Okay. Top 3 politikanit me dëbë që ka Kosova. A ka 3 emra jo? Ja, ka shumë të mirë dhe ka shumë dopt. Po, në ashtu që unë po hinë në ratë për ty në treve, ma i dopt jam unë. Se kemë atë problem. O, jo, jo, kjo, sërsh, se kemi atë problem, se unë e di që nuk e keni asë pak problem. Qa, unë e me dëvërtet ko në fundës, dhe mos prej që më bërë kryetari komunës, mi e thonë dishka jo se besëm një punë. Unë nuk e kam orare në 10 nora, që i thojmë 16, 10 nora 4, po unë vazhdoj me punë, po në edhe shtë unë në ndilën. Mirë po mi e thonë që unë debatit televizive si këshyri asë njëherë, dhe lajme si këshyri, kjo për shtetarë më duke që është e pabesushme, pasi që më rami ma shumë ku shkojnë ora 8, 9, 10, mirëna me emision në relaksu, se ma shumë po asë politika, asë debatit së këqyri, asë parlamentit së këqyri, për asë s'ka mundësi dhe s'ka më ku. Okej, s'kemi tre emra? Jo. Jo, okej. Gabimi ma i madhë që keni bon politik, nëse veç e diskutu ma erët, po lidhët me ato që veç e the, nuk është diçka që je pishman që ke bo, po a ka diçka që tu gabim, kryetara jo? Si qa, po, gabim është, unë e në 2009, unë e morë dhe para luftës me biznis, e kuptuat që në luftë e kom dërpre, pas luftës kom fillu me biznis dhe morë me biznis, ndoshtë asot kisha e pas punë shumë ma mirë, në zdo aspekt, isha vazhdu me biznis, e mirë po në qofë se unë zdo me punu për këtë venë, ju zdo, një ajë zdo, në dhe kjo zdo, atërë nuk kemi edhe drejt mu ankuë, pëse s'po shkojnë gjërat mirë. Atërë zdo kush do të me sakrifiku, do të me punu, parësujë se dikush për këtë venë ka dhanë shumë, dikush ka dhënë edhe jetën, edhe shpirtin, dikush ka met invalid, dikush ka met pagjëmtyr trupit, kështu që dikush duhet të punojë me çka dhan të parë. Po qëllimi kryesor. A ke menduar ndonjëherë që pse i kum hi politikës sa? A je pishman që i ky politikës ajo? Jo, siç e politika ta amortizon, politika të shkatron, politika të ndon nga familja, kështu që nuk është edhe jeta e lehtë në politikë. Mirë po ndonjëherë po tham që dikush duhet të marrë në politikë, kështu që nuk ka mësi gjithë marrë këtu. Dhe më thonë, nuk është qa që letë sa do këtë, a që thojnë përmë duket këtë i ka një politikës. Jo, vëlla, politika nuk është të letë, politika o mjaftë të zashtë, së të bësë nuk ka një drejtë dhe shumë realë, shumë problem këtë jetë, se nuk ka njeri pa gabime, nuk ka njeri të përkryrën, gjatë rrugës më shumë po gabime, po është dhera do të mi qitë të nga thojnë pesh, peshore, plusin edhe minusit, ka po anën ma shumë. Dhe njerë, po thamë që unë nuk ka mësi më kanë për të gjithë i mirë, më kanë diçka superior. Kur e përmendem veç politika, po ndërlidhet me më pyetjen tjetër, a është politika aktrem? Jo, jo të lutëm. Jo nuk është aktrem. A është aktrem për shumë me marë pjesë në për shurën e zjarëve? A është aktrem me marë pjesë në vëshime? Me hi nojë dhe në bel? Edhe a është aktrem më që për shumë në nëra 12, ka probleme me shkua, me dalë në teren, me bashkëpunëtorë,
nuk është aktrim. A aktrojnë politikanët tonë? Nuk më më thonë që aktrojnë, për vetit po filloj që nuk më thonë aktrim është. Nuk është. Një defekt i juaj që nuk i pëlqen as pak të vetja? Mendi... A dhe stu i sinqertë, si këtë përgjigje tjera... Jam çdo herë i shpejt, edhe në punë, edhe në fjalime, duhet më konë shumë ajqit, më ka dole po me profesionja më shtarak, edhe jo mësu ashtu, dhe nuk mëj me ndryshu. Nuk mëj me ndryshu. Okej, okay, për më ndaj jeni i gotëshëm? Jo, nuk jam i gotëshëm pak edhe në biseda, për shumë tash, ne sa pika është i lumë, kina mujtë, dështë të mi bo edhe 5 minuta ma shumë, me ka daldale, me smërgute, me thonë lak shtu e ashtu. Mi po që edhe kur të shem, jam i shpejt edhe në shem, me së polim për gjëna sjera. Çfarë vesa ju kritikojnë për shembull ose hajde kur veç ndalesh me familjen, me bashkëshortë, me fëmijët, shpesh herë gjen veten të thonë që po, që kjo është edhe një çfarë vesit kam vetë prej është jo, vazhdimisht kur dalim bashkë nuk e pres bashkëshortën, ju mësuaj, më thon mësoj këtë punë, gjithmonë heci përpara, u kupton? Po ju kupton ti mëson me mua se smuja nuk më ndryshua, u kupton? Po është kjo, domethënë është dashur shkrijuar çashtu edhe nuk më ndryshua. Okej. Okay. Çka më shumë të vlerëson, hajde tash këtu do të pak me jo me lavdu veten, po hajde larg modestisë. Një tipar juaj që tamam ju karakterizon si bale, si karakter, si personazh, që sheni jo në rolin e politikës, asnjë profesioni tjetër, po që sheni jo në jetën e përditshme, një tipar që e vlerësoni të vetja. Më spokti jam politikan. Më spokti jam politikan. Që vetja jam për arsye se unë më gjithë këtë dalë në punë, unë asnjëherë nuk shkoj në zyre pa dalë në teren. Unë jam një person që ulna me zja fiksa pi kafe në mëngjes. Ulna pi me punëtorë që punojnë të heku regionit, me çdo qytetar nalna, komunikoj, jam i thjeshtë. A ke mendu që ka një anë negative kjo ajo kryeta? Jo, s'ka. A nuk ka asnjë anë negative? Jo, nuk është aspekti i vjetër që shkon në sistemin para luftës, kryetari i paprekshëm. Kryetari do të më punë gjithë. Kryetari do të më shkojsh ndodhë dhe majtë takime, filloj punën me një fshatë në ratet i tjiri shtetarë, shumë a mirë në këj punën me 30 vetë me një fshatë, sa ta me atarë në zyre të nditin e gatë, për shumë. Jam pak ma ndryshe se qertë, mirë punë këtë metode e këmë zjedhë, për fillimit jam punë shto, ndoshta dikur sot e të prënë, po jam i kryur në shto, nuk mujmë ndryshu. Okej, okay, bash. Para se me nisë intervjistën, me kryetarin, në fakt, ja bëra pyti dhe vetës me gjithë diçka që nuk shkon diçka mirë me Suarekën, që ka mundet me gjithë diçka që nuk nga pëlqen në Suarek, a ka kryetar diçka që ju shqetson Suareka jo? A vesh për shkon? Si që, dhe na në Suarekën nuk jem për kryin, më nëmi gjitha punë të mi kry, a sa dime o sa muim, më ndoshta me thonë që disa punë që vonohen, për shumë të infrastruktura, kemi problem me ligjin e prokurimit, pasi që edhe ma tutja mundësën ma të lirit, konkurrojnë me qëmime shumë pjera puna në kryet si punë. Mja ona ti mas rajti Londa shkon në Shëpë, ku shkon Londa në Shëpë është organ shërtu si prokurimit, e ka mësi më vanu dhe porat shkojnë suficit. Kështu që, më thonë drejten, për këtë punë është më mirë me pytë qëtetarët, me dalë, me bojnë intervista me ta, pa dalime, ata mund një tërgu realitet, për ndryshë nuk di. O, është interesant, së Suareka ndryshon për shumë komunat qira se janë punëtorë, punojnë shumë, dhe Suareka ka një numër shumë madhë në diasporë. Para me ndonë në marrë informatën prej bashkësisë islame që në Suarek janë të registruar 99.000. Neve në dalin si pas rësimit fundit 45.700 diçka. Tash si pas rësimit vitit 2011 kemë pas 59.000 rezident, 30.000 jashtë. Mirë po qëfar ndryshimet maja kemë së në Moskvorën e fundit. Mirë po janë punëtorë, e kryin punën me sukses, nuk kemi probleme. Kemi donatorë shumë që i nivojnë komunës që ndodhë pak komunën në Kosovë. Kemi kompani që ne kanon dhe i ka 500.000 euro për ndërtimin e objekteve që janë në interes të mune, që private. Ta shë patëm edhe kemi pas nevoj me blinë e parë shkallë zjarë fiksa, ato që janë me hidroelik që ka nevoj për shama gjatë zjarë, më shku në për banesa, jem të ndërtu banesa në Suarek. Keni siguru dhe këto? Edhe siguru me një donacion në Gjermani në dashtë me blinë e parët e biznis, për na i mësoj shëqatë atima të Balkanit, Halil Kastrati, na i boni pagesin për një herë, kështu që kemi donatorë të komunës tonë për çdo sen që kemi nevoj, dyrt i kemi të hapura. A ka diçka që bashkëshortja ka kërku me ja ble edhe t'u ka do kë shpenzim fat? Nuk ndohet asë një herë, se me bashkëshortën, do më thonë, kem kërru një familje shumë shtosh, dy vajza, dy djemë, edhe kështu që pse mes me ja ble, kur kem mësi, nëse në do një herë s'ka mësi, po nuk ndohet, pas e që thash, unë një marrë me biznis edhe para luftës edhe pas luftës, nuk e kem bërim kërësor vetëm një pagë, mirë po, për fatë mirë, edhe fëmija më punojnë t
tre punojnë, të katrit punojnë, dhe nuk e kema problem, ta shkena me dy, shtu që kemi gjonat mjaftush. Kemi qka, okay, super. Qka është njëtë perfekt të në sy të kryetarit? E të gjojmë shpesh njëtë perfekte, njëtë perfekte. Për mua, njëtë perfekte është me pas familjen e shënosh, me pas në regull, me që mirë me gjithë, pa dalime, më mundu mos me kryu arretet e njerës të qërë, pa fakte, për shambëm, shtu që për mu që është një jetë normale me pas, se njerë kur nuk njetë, sa do në me kryu pasoni, që dore ka me kërku ma shumë, po kjo për mu është jetë normale. Sa të bojnë të ljumëtër kryetar numrat, shifrat në llogarin bankare? Se numrat ku gjo? Në jarë më spojt në pas harmonia dhe ljumëtëri me zveti, numrat shkojnë në dhvinë. Po nuk klinë që atë, a? Jo, dikush më në pas shumë, po nuk është i ljumëtër, dikush me pak është i ljumëtër, duhet të zderë, më konë i ljumëtër ma të më qka ki. A është i ljumëtër kryetari momentalisht me gjithë shka që për rëthon sot, me krejt shka veç njerëzit punën që veç që ke, gjithë shka që ke për rëth? Mi thonë të drejtën. I përmbushër? Po, jemi të punu, nuk kemi monal, zderë kërkojmë ma shumë, edhe shtetarët kërkojmë pirene ma shumë, ona kërkojmë ma shumë, po dhe i tash në regullë dhemi, me gabimet vogla kuptohet, njerëz jemi gjatë rrugës për me gabu, mirë për së të qopë, dhe i tash jemi okej. Kërëtar, a ki qenë gjithë i tjilë që ki pa, gjëzarve që këtë anë në mirë të krejtë gjërava, po e ki pa dhe të keqe në i bo kishë nuk po e shashu? Që tash mi të regullë di shka realitet, unë e në studimet i kom kry ashtë dhenit, në atë kohë i kom kry para fatit, tash dhemi e të regullë një rasje se kom të regullë asë një herë. Në atë kohë, neve nga kanë quë gjatë pushimet verë në deti. Para me ndonë jam një person që nështë atashe këmë bo gabim një jetë të punë, unë jëmë këthy në atë kohë, në e në konë familje madhe, edhe këmë rujtë bastonin, edhe këmë mësu dy mujë verës. Në mund që këmë pas mësi me shku pas shpenzime, pushim, po së këmë shku, këmë arë dhe këmë kryo një punë familje, edhe këmë mësu e ndoshta këtë punë tashë të kësa bëma. Pash, mi afton kërë shambull, mi kuptu këtë këta që ka veç deshe me e thonë, kryetarin e jetën... Edhe kërë e këmë kërë profesion, së të kalonë me përnu në të kohë, për jëmë bosh të razinë në të kohë, që këmë pasë në është ta një termë matë mërzitë shumë jetë, se në të kohë ku këmë studion në kanë thonë veç të razinë jo, në kanë në shmu në të kohë, një përvarë ku këmë bosh të razinë, bosh të razinë, këmë kaluat sfidë dhe masë në marë profesion të amin. Okej, super. Kryetarin e jetën private si karakteri fort apo indisha? Indisha. Indisha. Këtë mendojnë që kam, jo, i fort kryetar. Jo, kam mësi, kam dëshimi një mu shumë njerëz e përshamu, kur i shohë, dyshë shumë për nga në japunë. Mirë për njerë për thamë, për fatë mirë në sorek, nuk kemi familje së kam nore, me një numër të matë që kanë komunë atësera. Po, kryetar, bashkë kemi diskutu edhe herë në kalimë. Para me dojë, ne kemë dërtu e zbashkë për me shëqatën e timat të Balkanit dhe me bizniset për 1.150 shtëpi, që qodhe, sot nështë ta ka nevoj me ndërtu shtëpive, që një moshkë dhe një femen që janë 30 vjeqarë, që janë të shnosh, edhe sot mund me gjithë punë me dashtë, nuk mund me gjithë pagat që kanë përëndim, për një jetë normalin me bo, më do të me përnu, o do të për mësu se kërkush nuk banë thonë jetën. Bash, e fundit pyti i kryetar, sa jeni hakmarës? Ajde, dikush të bënë një të keqë, a këthejt e keqëja me të keqë, a keqëja këthejt me të mirë? Jo, të unë është për kundra zi, unë e të qia të ja këthejt gjithë me të mirë, mund i me marrëmi për cilë asamblet komunale, gjithë me jo, asë njerë nuk do më një akëmorë, kur një. A veç e ke paracitin ashtu që... Jo, nuk e kam paracitin... Apo, me të vërtet, nuk e... Dej, sot një jetë, që qëtë, mujnë me thonë gjithë dosenë, po dej, sot s'ka ndohet. Të une, hinë punë, i gjithë opozit, e pozit bashkë. Bilo mi marë, mi qërë numërat, dhe shta ma shumë kanë hinë për 4 vitet e fundit, opozit sa pozit. Une, si këqyra të dolime, kuptohet të na ka njerë bojmë, qime se njerë zjem, po nuk e kam shpirë të akëmorën. A do në me lidhe këtë rastë, pas luftës, ne jem 7 vlazën, edhe këmë thirë vlazin, një këmë falë në dëgjoni. Me luftës më bëjnë ka kërgjo, me akmarës më bëjnë ka kërgjo, po në dashi me hecë për para, edhe në qoftë të shanë dikush, edhe në qoftë të më shonë dikush, këshirë kovë që nuk ka njerë zonash, banu që së zdi shkërgjo dhe vazhdoj e punë dhe hecë për para, kështu arjet njetë. Me akmarë nuk bëjnë asë njerë njetë kërgjo. Kryetar, sa fjallë të mira me këta me përmbyllë këtë intervjis me këtë mesajsh, së pëse që ka ma mirë përgjigjet të tua ishën si rralë, ndukush që nga ka këtë kësi përgjigje ka shtë të shkurta, precizit të sakta, edhe që vëq nuk kemi se qka me diskutu. Falim dhe që i thura, lishtë doherë, po fjesës. Dhe na pojnë një fjallë kështu. Hajde. Osmin e mush me punë, jo më të shia. Ajtë gjunë, të jesë për para. Ajtë mëshon, të jesë për para. Kështu që dikuar shela, ajtë thotë,
Ka dole se diçka s'ko ka këtu mërë. Do të më vazhdo. Kryetar, faleminderit shumë për kohën, super gnaci. Faleminderit edhe juve. Faleminderit juve. Suksese, në këtë moment po ndjekim edhe materialin e dytë për sonte, trojmë se çfarë na ka sjellë Larta. Fort, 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 po më vjen mirë kim ka orë kjo kukë dhe jeme këtu. Por të ambjeti kush në gëzion. Gëzion. Krejt, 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 4 vjeti ka vë kërë nuk dollë për të dire. Oh, ku jam. Ju falim ndëra juve, ju karon men për njëve. Halloj 5 euro, 2 euro, 3 euro, kuqe. Me 5 euro do me thonë i qeni me një shpeh, po? Qfa, bo, ka një qeni i qeni. Juri një rëj juve e tane. Ko dikush i tje po, jo? Ko dikush i tje, këm ponua, ko që shumë gjilën këm kanë rëjtë, s'ti kanë ponu. Halloj 4 euro, 5, gjosh ma shumëte. 4 euro i fitoj edhe i një mëj gruës. Pse? Se është e smutë. Që është jetaj me që të farë? Mënësit e minja shka mëj. Një benzi, një shenë euro, po ato më pëmëdërë me blje dhe disa borë në kapak. Pesa, torë jena, unë vetë e gjoshtë e jam. Kushë një mana do ishë për blje? Përshëndetje shikues të dashur, jemi me rubrikën të ndihmojmë njëri tjetrin, ku si çdo të premte jemi në bashkëpunim me Viva Fresh Store dhe televizionin TVN. Të vëni në bashkëpunim me Viva Fresh ndihmojnë 50 familje në nevojë. Një anë tjetër e njerëzimit që jo të gjithë e dinë. Një anë ku ngrohtësia familjare është e vetmja gjë që i ngroh këta njerëz në ditë të ftohta e të vështira. Jemi mësuar të shohim gjërat të mira, por e mira fatkeqësisht nuk ja del të përqafoj që të gjithë. Jam me kolit punë në përbazar, i mojë familën, vëlloj shtira, si kala blak. Sa antarjeni? Da, sa antarjeni të familës. A punën tjertë? Jo, kërkur së punën, gruja, e kam smut gruën, djallin që ashtë të vetë, për mushtive, për unazav, si mirë. Dhe me thonë, ju e mbani shpinë? Po, unë e bëj shpinë këtë boba, më ka dhe kështë 6-7 mujtët. Prej ka i keni të ardhërat? Për me tërgjë, të jem i Prishtinë të të. Okej, e kështu të hullat, parët? Po, allot, parët, veqënë, po, me në social i manë që në zëtërën mujtë. Jo, rrimë 4-10, po vinë, rrimë dhëtë me la, jo u, jo bërlëg, jo, s'po dhe ka mja majtë. Ta veqë nuk je... Nuk mund është me punu kështë? Jo, jo, jam i jafti, pi u naza, pi smoj, i pa jafti, jam e veç pas du, me fri ka pak, me fri ka pak, dhe të me... Se nuk mund? Jo, soj, këqit na. Pa. A pi ndimondi kështite? Po, bo, bërë qatë bërë, të për më gërëftarje, pa njerë ka pak që nëjë hartë, nëjë
pse, nëj të hula, nëj se. Nëj organizat jetër, nëj familjarë? Jo, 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 la familjarë të shkërt, asë kërë ty, asë kërët. Sa antarë të sotë? Pe, sa antarë, tre fëmije. A shkërë shkullë? Po. A i kemë kanë sanët, ashtë të nivetë të shkërë? Në nësatë, jo, vëllaj, këtë ka pak. Sa mëj me punu që shtë, ma për para ku më punu e, o të arë së mëj, 42-3 vjetë, më ka rëkë, dhimë, më nazat, më shkënit. Djo, po, djali, më ka ledhë me kam drejtë njën e nonë, ku me të qunë shkëp, me bo para të jenë. A ki ndo një kërkis për këndo që e shekit intervjistë? Pas mund t'i kërsh më një mu, Allah i një mu, tjara bilore me në zëti pështu, si më ngryptarë, si krejt, Allah i jara, besa do këtë dhëti, ja bo ka bëllë. Shpresoj që kush do që e shekit intervjistë? Shola, mërë Allah, zëti, i rujt krejt, i përshëndes ka jenë, më ngryptarë të ka jenë, krejt. Numri atyre që ka nevoja prej atyre edhe ato elementare për jetë, për fat të keq vazhdon të mbesiman. Po, gjendja ime është e vështirë, fërse që 10 vjetë, jam lëndue, u nazat e qafës, këtu që kam e i pari vishëm që 10 vjetë. Komponuat se arsimtari në shkollën fillore Selman Riza 20 vite, mirë po me lëndimin e u nazat e qafës kam e i ullur, edhe pse kom pas kontrolë operacionet e ndryshme, kam e i ullur në shpirë. E për ta ndonjëherë një vizite vetme apo një përqafim, e busqeshje mjafton të Andrej Zditën. Përshen edhe vetë gjendën që shikom, nuk po di qa me thonë. Kushtet janë shumë të shtira, jo me borna, jo të mjeki, jo dhe qka. Çdo 30 dit, 40 dit ma kap gërqe, më do të me qunë në spital, që të kushtet e kim. Jo, në spënoj në kërkuan, unë për vetë spënoj e morna në thmi, edhe këmë e këtë jollin. Edhe kom qak me e shëru që të jollin të qysh me qunë me shëru. Me që ma shpej me shëru, me që kam të vejta kërë që tjetër. E të vëne, në bashkëpunim me Viva Fresh Store, është përkujdesur që së bashku të dalë në ndim gjithsej 50 familjeve. Nuk në e ma pak, mirë është, po një qile me bezdi për ty, dhe është i lasë i spitalin. Nuk pëjdojnë unë. E gruaja? Ja, e gruaja me së punëm. Pse? Po, ka punu e, po të s'ka mund në punu e se për kame që kame për vend. Emocionet të shumëta, përqafimet të ngrota, shumë busqeshin në fityrat e fëmijeve, ishin motivi që kjo iniciativ të bëhet edhe më përmbushse. Sali, sali. Qka punonim? Unë e lërë me kolisë, pa. Që sa vite punonim? Në natër. Pra, ka... përsështë? 10 jetë që i kom pasë, unë e me kolisë kom punonim. A e mba një familjen? Po. Me kënë jeton? Me dy djelë, e grunë, baba më ka dhekë, nëma më ka dhekë. Okej, okay. A punojnë ëdja? Iho. Në shkullë, besaj, apo? Po. Në shkullë. Tregom sa po fiton gjatë ditës? Vëllohaj 5 euro. 2 euro, 3 euro, kuqë. Me 5 euro, do me thonë, i qeni me një anë shpe, apo? Po, ka, një qeni i qeni.
Dhe gjova prej kolegve tu që dhe së s'ke qenë mirë shëndetësisht? Po, prej gjohë këtë vetë. Prej, okej, tasha je ma mirë? Po, kanë erë më rëkë, kanë erë ma mirë. A po të pengën temperaturat po, e njërta me punu? Po, po, po. A pe kishtë tirë? Kishtë tirë, po, po. A po të ndymën dikush tjetër? Ju. A veç vetë? Jef vetë. Na organizot, na i familjar? Me Ramazan, glisër, mi kanë nënë. Po? I kun që u shpejë. Po? Kun punu në njësër shpejë. Po? E. Ku jeton të në Hajbalia? Havalia, po? Po. Ta balon, ta qëtë i mëne. Të regom, si për qysh për mund është mi a dojë? Po, në që me bo? Haj? Ske po që me bo? Rejko, besoj që, inshallah, dikur që e shekit të përkët të ndimë manë. Po, i sova. Ndoshta edhe me ta gjithë një punë ose diçka? Ja, i kam 10. 60 e... 60 e... Do me thonë... Po e zi i marri që nërë me... Po, a kishe mujtë me falendëru vitën? Po, po, zhët i e rujt, zhët i ka bëllë ja bëllë. Me që dhe njëherë? E falendëruj vitë operation për këtë? Po, e zanëruj rejësit që mi ka qurë që të sene. E zhët i ka bëllë ja bëllë. Okej, shpresoj që kam e dimu dikush me haqë. Ujësolla, ujësolla. Edhe do shta dhe nuk vjen shumë e punu të ashtë dhe mushën e kje dhe... Ujësolla, vëllohi s'po kënë qare. S'po kënë qare. Sot orë punë në ditë? Por e jera te i shtatë, gjyë të të rritë që të. Te i shtatë gjyë të të. Me qka këte i një shpe? Me autobus. Me autobus. A pju lodhë rruga? Kanë e zhekë, po. Zhekë. Basi që Allah është e dikush dhe të timon. Ojsova, e zëti ka bëllë jo mund juve, aty vinde. Nga njëherë njerëzit janë të pritur të mos kuptojnë vlerën e gjërave që kanë, por kur ekziston mundësia që të ndihmohet dikush me sa do pak, atëherë ajo mundësi nuk duhet të i kaluar, sepse për ata në nevojë gjithmonë do jetë më shumë siç mendojnë. Unë i kam e jam me diabet, jam me prostat, nëse mundi që dilin jam konën për mi lypin 3 mjerë më bo për atë janë, ja që ku i kam dokumentat, se jo me dhe në veç fjallë, po që ku i ki që edhe këto spitalit që i kom por. Që, qërë këto janë spitalit, këtë janë spitalit, që me analiza me këtë që i kom bo, e për mi lypin 3 mjerë më bo për atë janë, që ki e se që i kom por, se dilin më kanë heka takterin, të është mi kanë dhe në do borna, që këto bornët janë prestatës që mi kanë qitë, që qëto janë prestatës që mi kanë qitën, që ta është du me honë dilin, i ko marë, jëmë hi të këshi që këshi e i parë. E një falenderim shkon për Viva Fresh Store, që e bëri të mundu realizimin e kësaj rubrike, duke ndihmuar që këto familje të mos mbesin pa krahë. Para se me përmbyllë këtë edicion, e kemi edhe bendin gjdo herë për fond, na shëqran me performancën e fundit. Trojmë se qëfar na kam përgjithë kësaj radhe. Të prehe, du
Këtë edicioni për sonte, juroj një vikend sa më të mirë, ne bashkë jemi prapë të hënën tjetër, nga unë dhe krejt ekipa e një natë, mirëmbëjtje.